Shikoj zëndëruar, jemi tashmë në hapësirën e intervistës. Unë kam të ftuar Bledi Kokën, gazetar dhe analist. Do të flasim në fakt për mbledhjen që Partia Demokratike do të zhvillojë ditën e sotme, pra pritet që të mblidhet Kryesia dhe Këshilli Kombëtar. Bledi, të falenderoj për kohën. Të lutem, është kënaqësi. Çfarë pritet të ndodhë? A do të largohet Lulzim Basha? Është një pyetje në fakt shumë e komentuar kohë të fundit. Pyetja është, mendoj që është jashtë vendit, sepse askush nuk mund largohet dhe nuk mund të përjashtohet nga një proces i cili do të jetë një proces i hapur. Ajo që do diskutohet sot dhe me në dijetime do vendoset sot është ajo që ka të bëjë me zgjedhjen e strukturave të reja drejtuese, përfshirë edhe postin e kryetarit të partisë, që do të jetë një datë, mos gabojmë, ose në datën 13 ose në datën 20 qershor, me shumë gjasë, do të ketë një vendimarrje pra për zhvillimin e një proces zgjedhor pak a shumë të parakohshëm, sepse siç e dimë, mandati i zotit Basha ka nisur të mos gabojmë në 20 korrik të vitit 2017 dhe tashmë do duhet që le të themi të njëjta gjë të ndodhë. Pra, nuk mendoj që do ketë largime, mendoj që do ketë diskutime dhe kjo besoj që është e rëndësishme për Partinë Demokratike në një moment ku të gjithë ka njerëz që kanë pretendime për mënyrën si sjell Partia Demokratike në 4 vitet që po lëm pas, për rezultate i zgjedhjeve, propozimet, zërat kritik që kanë dalur, pra është një le të themi është një zhvillim i strukturave të brendshme të Partisë Demokratike që diskutoi përfshir në zgjedhjet dhe procesin zgjedhor që do duhet bëhet brenda fatit përcaktuar nga struktura drejtuese. Se kuptojmë fillimisht mos gabojmë është rreth orës 18 mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike dhe më pas në orën 20 duket është edhe mbledhja e Këshillit Kombëtar, i cili gjithashtu do të marrë vendimet që do të vinë si propozime nga ana e kryesisë partisë. Pra mbetet të gjitha për të parë, por nuk besoj që ka vend dhe nuk do ketë largime ashtu siç ju bëni pyetjen paktën. Në fakt, a duhet të ketë një proces zgjedhor në Partinë Demokratike dhe si mendoni, Basha duhet të japë dorëheqje të parevokueshme apo duhet të japë dorëheqje me mundësinë e rikandidimit në zgjedhje brenda partisë? Mendoj që Partia Demokratike është vetëm një parti që ka mbetur ende në Shqipëri që zhvillon zgjedhje, që parashikon në statutin e saj zgjedhje, po doni edhe për kryetarin, ndryshe nga Partia Socialiste që e ka azgjësuar pjesën e procesin demokratik brendshëm, aty vetëm emërohen dhe përzgjidhen dhe kryetari ka vendosur të vetë shpallet si tillë dhe vetë zgjidhet si tillë pa patur nevojë le të themi garë në parti dhe kjo është Partia Socialiste. Partia Demokratike është krejt e ndryshme të paktën nga ajo çfarë parashikon statuti i partisë. Është një parti ku nga kryetari deri te sekretari, deri te gjithë le të themi në organizmi drejtuesi i kësaj force politike zgjidhet në votë, zgjidhet në proces demokratik dhe mendoj që kjo duhet të ndodhë edhe me shumë gjasë kjo do të ndodhë. Aktualisht ne dimë që në Partinë Demokratike ka edhe një rival për postin e zotit Basha, ai është zoti Kadilli. Ndoshta me shumë gjasë sot mund ketë edhe zyrtarizime, mendoj të ndonjë kandidaturë tjetër sepse siç e dimë ka një grupim politik që kërkon largimin e përkundëtar të zotit Basha, por unë nuk mendoj që largimet janë zgjidhje ose le të themi është një frymë si duhet punoj Partia Demokratike, mendoj që gara do të jetë ajo. Gara e pa diskutueshme, gara e hapur, gara e çimpër, po donin ndryshe nga gara e 2017-s, ku unë personalisht kam qenë kritik ndaj saj për mënyrën si zoti Basha vendosi që të vetë ngrihet dhe të mos jepte le të themi dorëheqje nga procesi i zgjedhor. Mendoj që mirë do të ishte që Partia Demokratike të financojë le të themi një proces i zgjedhor gjithë përfshirës, ku askush mos ishte i parajgjuar dhe të gjithë ishin të përfshirë në një proces i fund fare, nuk duhet prodhoj dyshime, skizma, po domi, si që ndodhin 2017, por duhet të prodhoj siguri dhe qartësi për një parti që dhe duhet të adresoj edhe për 4 vitet e ardhme, si që duhet procesin e opozitës, sepse do duhet të ketë një vendimarje edhe për mënyrën për qëndrimin dhe për qasin që duhet të ketë partia në raport me megavijet dhe të shqyqëllën të 25 prillit, dhe në këto moment dhe ka qenë aje që duhet kishtë për një parti që shëfë si procesi zgjedhor vjedhet, si një procesi zgjedhor mashtror, manipulohet, të qytetarëve u bllihet vota, u bëhet presion, administrata përdoret për qëllime elektorale, paratë publike përdoren për qëllime elektorale, pra të gjitha këto duhet të jenë pjesë e një procesi që do duhet të ketë një akord mes gjitha forcave politike, sepse dhe mos për situatën që është vëndin në këto moment, Partia Demokratike nuk mund dhe nuk duhet të lejojë vetes çarje të mëtejshme, këtu ka vend vetëm për bashkim dhe jo për çarje. Mendoj që kjo do të ishte vetia që duhet të kenë leadershipi i Partisë Demokratike në këto momente.
Në fakt, Bledi, folëm pak për disa nga figurat që kanë dalë kundër kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Nuk është vetëm Zoti Kadili, është ish presidenti Bujar Nishani e të tjerë. Si e shikoni në fakt kërkesën e këtyre figurave që kanë bërë kërkesën, pra kërkesën për largimin e Bashës nga drejtimi i Partisë Demokratike? Ata e kanë argumentuar qëndrimet e veta me mënyrën se si e kanë parë ata procesin. Unë dhe janë në drejtën e tyre të ngrenë pretendimet e tyre. Qëndrimi im personal, që ose tim pyet mua, mendoj që këtu nuk ka vend për vendimare kategorike. Pra, ose për qëndrime kategorike, tipit të largohu ti, se ti nuk bën, se ti dështove, ti e tjeri. Jo, nësë dështimi ishte humbje e Partisë Demokratike në zgjedhjet 25 prill, nuk ishte humbje e vetëm e Lulzim Bashës, pa diskutim që ai mban peshën kryesore me vendimarin edhe me gjitha aksionet politike që kanë ndërmarrë nga 2017 deri në 25 prill. Unë mendoj që ajo ka vënë për një debat të thellë, për një debat konstruktiv, për plasën e ideve që zakonisht të duhet bëhen brenda strukturave dhe jo përpara se të shkojmë ke partia të shkojmë tek televizionet që zakonisht në qëllojnë që janë televizionet që kontrolohen nga majoranca, të cilat i hapin hapësirë këtyre lloj debati, sepse unë mendoj që debati më rëndësishëm që duhet kishte bërë Partia Demokratike dhe që leadershipi i Partisë Demokratike ka bërë ka qenë ajo për denoncimin e masakrës zgjedhore. Pra le të punojmë mirë për atë që është e rëndësishme në këtë proces, që është edhe shkaku i produktit. Pra, ne kemi Edi Rama mandatin e tretë sepse ai vendos të binte zgjedhjet, vendos të ndryshonte kushtet e lojës në tavolinë para se zgjedhjet të zhvilloheshin. Pra ka një seri problematike që një parti opozitare, përpara se të mendojë për kush do jetë kryetari apo kush do ta marrë karrigen e kryetarit, duhet mendojë herë për të denoncuar atë që është më rëndësishme dhe që është në përgjithësinë është përgjithësi përpara qytetarëve shqiptar të cilët kanë besuar dhe kanë votuar forcat opozitare për të kuptuar se çfarë ndodhi me 25 prill. Do mendoj që aty ka shumë për të folur, mendoj që energjitë duhet ishin përcaktuar sidomos te kjo pjesë dhe më pas mbasi të ishte bërë ky proces i denoncimit të të gjithë akteve ligjore institucionale që i takon një parti opozitare të bëjë, më pas letër i kthej vëmendje tek partia, por nxitimi që kam parë për të kërkuar me dëmos largimin e Zotit Basha si një shpritshmëri që shqyçi dështoi dhe hajtë ta largojmë. Kjo mendoj që ka lënë një shije jo të mirë tek ata që jo dëshmërisë të militantët, por ata që e shohin opozitën si një forcë e cila i përfaqëson. Dhe unë do doja që kjo do të ishte kryefjala e debatit. Unë që nuk jam antar partia, jam një gazetar, kam folur në këtë drejtim dhe kam kërkuar që Partia Demokratike të bëjë këtë gjë, pra denoncojë atë që ka ndodhur 25 prill. Deri në këtë moment më rezulton që Partia Demokratike ka bërë dhe po e bën mirë. Fakti është që këtu s'kemi institucione drejtësie, këtu s'kemi këtu të gjitha institucionet që janë ngritur, qoftë për mbrojtjen e zgjedhjeve, qoftë për mbrojtjen e lirive të drejtave të njerëzit, janë institucione që orientohen dhe drejtohen nga majoranca. Dhe ti boll shikosh që këtu kemi ngritur një komision hetimor për shkarkimin e presidentit të Republikës dhe këtu kërkohet të drejta që shishit të veprojë për të zbuluar se me kë kanë ngrënë dreka Ilir Meta, por kur vjen puna për të treguar se me kë ka darkuar, kë ka drekuar Edi Rama gjatë zgjedhjeve, Damian Gjiknuri, Arben Ahmetaj, Blendi Qushe, gjithë zyrtarët e lartë që po ashtu i kanë gjyrë gishtin e korrupsionit dhe të mashtrimit dhe të manipulimit të zgjedhjeve, duke bërë dhe ata përgjime, këtu nuk funksionon në institucionet drejtësisë. Pra, kur duam ne për qëllimet tona i përdorim institucionet e shtetit ligjor që janë shishi, policia, BKH-ja, SPAK-u, ama kur është puna për të drejtat e për pretendimet e opozitës, si në fund fare edhe për pretendimet të një populli opozitar që nuk e donte këtë qeverisje, këtu nuk ka dhe këtu nuk merret parasysh asgjë. Më shumë se njëherë kemi parë se si në KAS, pra në komisionin e apelimit të zgjedhjeve në KQZ janë kërkuar fakte nga ana opozitës për numrin po. Kanë kërkuar që të merreshin fakte shtesë nga ana institucionit drejtësisë, kanë qenë ish ministrat e PD-s, që tashmë janë trashëguar me Partinë Socialiste, të cilët e kundërshtojnë këtë efekt dhe sigurisht që nëse pas nesër këtu do jemi, do dalë dhe jam do thotë, ku Partinë Demokratike nuk e beson Ilir Osmani, pse duhet ta besojmë? Pra, kaq perverse dhe perfider situata në Shqipëri e shtetit asaj që ne konsiderojmë shtet ligjor, sa që të gjithë vëmendja me ose pa dashje e kryesisht e sponsorizuar nga majoranca e cila nuk do që këtu të flitet për zgjedhje, po do të flitet se kush do të jetë të pasardhë Lulzim Bashës apo duhet të ikë Lulzim Basha, që këtu pra tregon që ata që adresojnë këtë diskutim dhe këtë debat, ngushën këtë debat dhe që vinë edhe nga radhët e Partisë Demokratike, lënë një shije të hidhur për mënyrën se si e bën. Gjithsesi thashë është e drejtë atyre, debatin Partisë Demokratike nuk bën vetë se mirë në përmballje ideve, përmballja e pretendimeve nuk bën vetë se mirë, por kjo duhet zhvillohet në brenda strukturave dhe brenda institucioneve që ka Partia Demokratike dhe jo pa diskutim, dhe jo me dëmos të zhvillohet në ato media që për mendimin tim
thjesht më autorizon nga Edirama me qëllimin e vetëm heqjen e vëmendjes nga ajo që ka ndodhur më 25 prill. Në fakt të hënën Komisioni Ankimimeve dhe Sankcionit do të hapë edhe 24 kuti të materialeve zgjedhore, por kemi Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nga ana tjetër që do t'i drejtohet edhe institucioneve të tjera për prova shtesë, por për Partinë Demokratike ka qenë në një veprim i palishëm. Ju si analist, si gazetar, si e gjykoni? Atëherë, unë mendoj që pretendimi i Partisë Demokratike për ripërsëritjen e zgjedhjeve në të 9 qarqet qëndron, sepse vetëm në këtë mënyrë mund verifikohet dhe mund vërtetohet edhe një herë nëse ai që kemi parë 25 prill është vullneti real. Ne kemi treguar transmetuar televizioni juaj, televizioni ku unë punoj gjithashtu kemi raportuar, shqyr zot ne ja lejojmë ende vetes të jemi të ndershëm dhe transparent me publikun, kemi transmetuar më shumë se një rast se si njerëz të administratës publike të kontrolluar nga Partia Socialiste janë angazhuar drejt për së drejti në blerjen e votave, rasti i Beratit, rasti i Dibrës, rasti denoncuar nga deputeti i zgjedhur Belin Këlliçi në Vaçar. E shumë raste të tjera, të cilët janë bërë publike, me zëre me figurë, me njerëz të cilët i përkasin pushtetit dhe me leke, me zarfa, me automjete të pushtetit, blinin dhe gjezdisin në gjithë natën, e gjithë ditën duke bler vota, kjo është tregusi më real i fakteve që Partia Demokratike i ka dokumentuar. Sigurisht që këta do duheshin të kenë një informacion rështes, po në djenin time, Partia Demokratike nuk është asë shërbim informativ pështetror, nuk është asë polici dhe asë prokurori. Ajo i ka ngritë pretendimet e veta, tashmë do të në një proces gjyqësor normal, kemi akuzuesin, kemi dhe të akuzuarin. Sigurisht që akuzuesi i ka ngritë provat, dhe tashmë ishte në barën e provës të akuzuar që të jepte fakte, le themi të kundërta me atë që ngrihen pretendimet, me qëllim që vërteta të shkonte në vend. Po këtu nuk kemi këtë qëllim, kemi vetëm akuzat e opozitës dhe kemi heshtje institucionale shtetërore të cilat prezumohet janë të paaqshme, por nuk e bëjnë punën e tyre. Kështu që sigurisht që ata kanë marrë një vendim të ndërmjetëm, një vendim që në fund fare, si më thonë, di se çfarë do prodhojë. Kanë vendosur të rinumërojnë vetëm 22 qendra votimi, por thonë që ja, pretendimet në këtë mënyrë u kanë. Kutit janë regull, votat janë regull, edhe kështu që nuk ka vënd për diskutim. Po sigurisht që në momentin, unë mendoj që procesi zgjedhor në 25 prill nuk është zhvilluar, thjesht atë ditë kanë mbaruar si pas vullnetit, frymës dhe urdhave që ka dhënë lideri i Partisë Socialiste me Kryetarin Rama. Po çfarë duhet bërë, Bledi? Ka kaq shumë akuza nga Partia Demokratike, por edhe Lëvizja Socialiste për integrim, për manipulim të zgjedhjeve, vjedhjen e votave. Çfarë duhet bërë? Për të marrë fundjavë mirë kjo situatë. Në një shtet normal, në një shtet funksional, e parë punës nuk do të duhet kishin ndryshimin e kushteve të lojës. Në një shtet normal nuk do të duhet kishin përdorimin e administratës publike për të blerë dhe për të manipuluar dhe për të bërë presion biznesit. Në një shtet normal nuk do të paguheshin 120 milion, 40 milion euro për një muaj duke përdorur tragjedinë që i ndodhi shqiptarëve në 26 nëntor të 2019-s për t'i bërë presion qytetarëve shqiptarë. Pra ka një seri gjëra që nuk do të duhet ishin bërë, që nuk do e vini në diskutim dhe unë dhe ti nuk do të ishim duke bërë debatin tani, do t'i apo do t'i lëzim basha, po duhet t'jetë a ka apo s'ka zhjedhje të lira për Shqipëria. Sigurisht që ne këtu jetojmë, ne i shohim se çfarë ndodh, sigurisht që na vjen keq, sigurisht që ne që besojmë ende tek e drejta dhe tek e mira vazhdojmë të flasim në këtë drejtim, dhe kushdo që nuk e kupton këtë, atëherë pranon që të jetojë në regjimin që ishte instaluar përfundimisht në 25 prill në Shqipëri. Dhe boll shikosh aksionet që po ndërmerret Tirana, është ndërtuar sërish çështja e artikulimit i burgut për ndërtimet, sepse këtu duhet ndërtojnë vetëm njerëzit që janë pranë pushtetit. Pra këtu ku ndërton një kull ti je investitor dhe ku ndërton një shtëpi ti je kriminal dhe rrezikon të futesh 15 ditë në burg. Pra kaq mjafton për të kuptuar se çfarë po ndodh. Boll shikoni Tiranën, shikoj çfarë ka ndodhur. Menjëherë pas fundimit të zgjedhjeve është rritur çmimi i ujit. Po kështu raportohet edhe në Roskovec. Është dyfishuar çmimi i ujit menjëherë pas përfundimit të zgjedhjeve. Pra shikoj se si vepron një pushtet që e merr pushtetin përmes mashtrimit, që merr pushtetin përmes presionit, përmes shantazhit dhe përmes manipulimit. Pra më njëherë veprimet e para nuk janë veprimet që lehtësojnë qytetarin, ata premtimet e famshme për uljen e taksave etj etj. Jo, këtu dyfishohen taksat, këtu dyfishohet represioni, këtu dyfishohet pasiguria edhe në raport me shtetin. Dhe kjo do të bëhet akoma më e rëndë në vitet në vazhdim deri në 2025 kur do të ketë pranë vend zgjedhje ky vend. Pra këtu, kjo duhet kuptuar që vota, presionin dhe qytetar, ndaj pushtetit duhet mbajtur konstante. Dhe nuk është ide e keq edhe protesta. Për gjitha paligjshmëritë që sot do vinë dështohen në vullnetin e një njeriu që nuk di ç'të bëjmë me pushtetin sepse nuk dinë ç'të bëjmë 8 vjet, e jo më se çfarë do bëj për 12 vjet.
Pra, kush do kemi vetëm në nështrim dhe kush do që nuk e kupton këtë, do t'i bëj llogaritë mirë për 4 vitet e ardhshme. Vleti, falenderoj që ishe me mua.